Sot është prime i radhës i Big Brother VIP Albania 5. Gjatë natës së sotme do të diskutohet për Mirin dhe Stinën, ka miqësi në përplasje. Po mes Lornës, Mirit dhe Selin, çfarë po ndodh? Një histori e pazbuluar nga jashtë? Do të ketë një rrëfim nga një prej banorëve. Por kurioziteti i publikut është se kush do të jetë i preferuari i publikut dhe kush do të largohet sot. Në sondazhin e MTV Albania, me pyetjen cili është banori juaj i preferuar, kemi këto rezultate. Në vend të parë, si më e preferuara e publikut është Brikena me 519 vota. Në vend të dytë, Iliri me 128 vota. Në vend të tretë, Seno me 99 vota. Në vend të katërt, Stine me 66 vota. Në vendin e pestë, Armiri me 51 vota. Më pas renditja vazhdon. Lore, Eugene, Mal, Kristi, Stenaldo, Angelo, Miri, Selin, Sabina, Juela, ndërsa në dy vendet e fundit dhe më të rrezikuarat për t'u eliminuar janë Armela dhe Lorna. Me sa duket, vajzat ende s'e kanë fituar simpatinë e publikut, por ky Big Brother VIP është plot me surpriza, ndaj na mbetet të presim prime-in e sotëm për të parë se kush do të dali. Për informacione të minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.